Në kryet e negociatave Kosovë-Serbi dikur ishte vendosur një grua. Edita Tahiri ishte zëvendës kryeministre për politika të jashtme dhe siguri kombëtare dhe udhëhecse negociatave Kosovë-Serbi në vitet 2011-2014, si dhe ministre për dialogu në periudhën 2014-2017. E tani, kur procesi dialogut konsiderohet se ka hyrë në fazën finale, gra deputete po e shohin të arsyeshme të përfshihen në këtë proces. Absolutisht, do duhet të ishte thirrje për qeverinë, e cila duhet ta shoh këtë proces që edhe 50% i munguar të bëhet pjesë një mekanizmi të tillë të rëndësishëm, po e them kemi potencial, kemi kapacitete të rëndësishme si shtet dhe kemi gra që kanë shënuar suksese në këtë rrugë, e që duhet të ishin pjesë e këtij mekanizmi të rëndësishëm. Deliu pati edhe një kritik për ekzekutivin. Nu kemi pas një aktivizem qeveris saj përket procesi dialogut Kosovë-Sërbi, naturisht prishmërit janë që të kemi një aktivizem më të shtuar të akterve. Njeci deputetja Partisë Demokratike të Kosovës kritik për procesin e raportit pati dhe Valentina Bunjaku Regjepi nga LDK. Kjo qeveri e ka qasje negative në karshi dialogut. Ju po e shenin se asni levizje pozitive nuk ka të bëj, asni takem konstruktiv apo që jep një rezultat nuk është me dialogut. Përfshirje të grave në procesin e dialogut konsideron që duhet të ketë edhe deputetja tjetër e opozitës Time Kadriaj. Është mirë, për shembull në fusha të ndryshme ose ku dialogohet për shembull qoftë për ekonomia ose në tema të ndryshme të përfshihen edhe gro profesionale të fushave të caktuara, sepse unë mendoj që grot janë më të përgjegjshme. Të tri partit opozitare puhuan që ka një ngjecje nga qeveria në procesin e dialogut dhe duhet bashkëpunim mas partive politike për këtë çështje.